ata i kanë durt prodhimin me gjakun e rinis shqiptare, po me që kanë fëmijët e tyne, që unë i një edhe disa prej fëmijëve tyne, vërtet janë të edukuar, janë të orientuar shumë drejt, unë nuk i kom përdor, po Qazim Mazreku, Gjeladin Beqiri, për dhe mujnë mës të lasim se është një gjelat kështu i dëshmum, a edhe gjatë luftës edhe në vazhdimësi, jasë njëherë si ka kështë është pastaj Mehmet Loci që dikushe, jo, Mehmet Loci ka përgjësi shumë të madhe, bërë një një se ka tërturu tritë mënyrën mas njërzore të mëndshme. Ashtë Jakub Lënqari, po ashtu, se unë nuk du t'i përmen sërbet, sepse ata kanë bërë detyrën e vetë. Ata kanë luftu për shtetin e vetë, por ne ishim në një gjaku të një gjuhën dhe ma shumë dhim ke kjo një shuplak e ty në sisa gjitha torturat e tjerë. Dhe këta kanë marrë pjesë në tortura ndaj jush? Shumë kanë qenë aktiv dhe shumë kanë torturu jo vetë mu, po edhe shumë e shumë djeme vajza të asaj kohë. Atëher, të orientum drejt. Po ndërhy konkretisht, çfarë thot ky emër për ju, Maksim Joshevici. Kush është? Shqo, Maksim Joshevici lidhët me rastin e arrestimit tim të dytë. Sa isha liru nga burgu, dhe të të jem liru me... Jem arrestu me 4 shkurt nëse s'gabohem. Po e di si më kanë majt një dit ma tepër në burg. Dhe mas jem liru, dikun më ka ra një kohë shumë të shkurt me qëndru jashtë. 10-15 ditë një muaj nuk ka kalu dhe unë i kom prit shokët që të vinë të takohëm, si më kishin qu fjallë, si do të vinë dhe të takohëm, Afrim Zhitia, Bardhyl Mahmuti, Ramadan Avdiju, me cilët kom qenë në burgun e Pozharecit, dhe them me bindje dhe përgjësi, që mund vërtetohen gjitha, se dalja e të burgosë një politik nga burgu i Pozharecit, është bom njërë lirisht, po them, mund të quaj edhe të organizuar, dhe pas daljes nga burgu të Afrim Zhitis, Fadil Vatës, të Bardhyl Mahmutit, e disa shokve tjerë, absolutisht levizja e asaj kohë ka fillu të rinjallë, të ringritet, sepse kishte psu goditje pas goditje me arrestimet që këshin pasu. Pastaj devizjet e asaj kohë që thjesht këta kanë elektrizu situatën prapë me protestat, me kundërshtimit, me gjitha ato. Dhe unë i kom prit që të vinë të bisedojmë, po pastaj unë kom shku në Prishtinë, kur kom shku të konviktet e studentëve, aty i kom taku Bardhylin, kom taku Afrimin, kom taku Fadilin, disa prej shokve, disa shok po ashtu të prësheves që kanë qenë me ta dhe numër të konsiderushëm. Dhe thashtash këtu po shifet qartë se jenit numër i mjaftushëm. Ashtë si me ndoni ju të hekin dhe njënive të bojmë veprime në pjesë tjera të shpërndajmë protestën në qytete tjera. Ashtë edhe unë mendoj që është në rëndësitë në qytetin e PS, që është një nga qendrat shumë e rëndësishme, apo ndër qendrat ma të rëndësishme në Kosovë. Thanë, pash hezitimin e tyne, se kishin dhimbjen që unë do të rrezikohem në PEJ, me që sa isha liru. Dhe thanë, po me një kusht, nëse ti nuk pranon, nuk del në ballë, publikisht. Protestës, do të thotë publikisht. Thash unë pjevjep fjallën, si do të bëj përpjekje me organizu. Edhe jam shumë i sigur se mund të mërim, se në atë kohë ishin liru edhe disa grupe tjera me cilat kem pas kontakte, që ndënu pas meje, apo që ishin ndënu para nesh, që ishin ndënu grupi jonë. Dhe ne jem taku me gjithë ato grupe, kem bashkëpunu me gjithë, dhe kem fillu organizimin e protestës në PEJ, ku e vrejtëm në atë ditë në qytet, një frekuentim, një fluks i njerëzve. Gazetën Demos mund të ndiqni edhe në kanalin në YouTube.